Radio 1 ju prezanton ciklin e temave Mos u trishto. Lumturia e sahabëve me pejgamberin. Muhamedi erdhi tek njerëzit me thirrjen e Allahut fuqiplot. Thirrja e tij nuk ishte e as nuk përmbante fjalë të njerëzve të kësaj bote, por thirrja e krijuesit të gjithësisë që gjallëron zemrat e njerëzisë. Pejgamberi nuk priste t'i jepej ndonjë pasuri e kësaj bote, e as që kishte kopshte të frytshme të ushqehet prej tyre, e as një banoj në pallatet larta e të bukura, por me gjithë këtë, të gjithë e prisnin të lidhnin besën me të, në atë egërsi jetësore nga të gjitha aspektet, në vuajtjet e vështirësitë më të rënda, kur ishin të dobët në tokë dhe friksoheshin nga vërsuljet e njerëzve përreth, pasuesit e tij e deshën e i dhanë tërë dashurinë. Jeta e tyre që e shtrydhur dhe shtypur prej mizorëve ignorant dhe prej zëmërgurëve. Të afërmi të luftuan dhe i dëbuan nga vatra, i dënuan me lloj-lloj dënimesh, por kjo përsëris u apaksoi dashurinë që mbanin në kraharor për profetin, por u azmadhoi e u arriti atë. Disa prej tyre i shtypnin mbi rërën e zjarrt të shkrettirës me ditë të tëra. Të tjerët i burgosnin duke i rrahur dhe masakruar lakuriq, e disa i detyruan të braktisin islamin dhe të kthehen në pabesim, por prap se prap ata e deshën dhe i dhanë tërë dashurinë. Sahabët i dëbuan nga vendlindjet, u torturuan familjet, u aprishën banesat, u afshin buzëqeshjen nga fytyrat rinore, por në zemrat e tyre dashuria për Muhamedin qëndronte parësore. U sprovuan besimtarët dhe u tronditën me dridhje shumë të forta, zemrat ju ngjitën fyt, por me gjithatë e deshën Muhamedin me një dashuri të sinqertë. Jo besimtarët u rreshtuan për të gjuetur në trupat e njom të shokëve të tij. Shpatat e mprekta u qëndronin mbi koka, por besimi i vulosur u jepte qëndres, u ahiqte trishtimin syve të patrembur dhe shpatat e gatshme mbi qafa i shihnin si hijet e degëve të pemës së rënduar me fryte të freskëta. Ishin të gatshëm për luftë, i vinin vdekjes si të ishin në shtitje, apo si të ishin në natën e festës, nga që ata e deshën plot dashuri. Ndonjë prej tyre dërgohej për mision të thirrjes islame, dhe edhe duke e ditur se pas tij nuk kthehej më në këtë botë, merrte rrugën plot kënaqësi. Dikush dërgohej për diçka tjetër dhe e dinte se ky ishte fundi i tij, por prap shkonte me dëshirë. Ata e bënin këtë nga që e deshën të dërguarin sinqerisht. Pse vallë? Pse e deshën pejgamberin dhe u gëzuan aq shumë me thirrjen e tij? U qetësuan me programin e tij, përgëzuan ardhjen e tij, haruan çdo dhimbje, vuajtje vështirësi për ta pasuar. Ata te Muhamedi shihnin çdo gjë që përmbante dobinë dhe lumturinë. Vërenin shenjat e bamirësisë dhe drejtësisë. Ishte i dërguari i Allahut, ai që mbeti shembullor për mbar njerëzimin deri në ditën e gjykimit. U afreskoi zemrat me përkëdheljet e tij të ngrohta shokëve që u kufonte vala në gjokse. Me fjalët e tij u ambushi zbrastirën shpirtërore, se ishin fjalë që përmbanin shpallje. Derdhi mbi zemrat e tyre pajtimin, ndaj si përfillën dhimbjet përballë rrugës së thirrjes së tij. Muhamedi u ambushi sahabëve shpirtrat me bindje që i bëri të haronin plagët, turbullirat dhe terrë. Shkëlqyen ndërgjegjet e tyre mbi udhëzimin e tij dhe u ndriçuan pamjet e tyre me dritën e tij. Ai u aflaku nga krahët ignorancën, u ahoqi nga shpinat mëkatet e mosbesimit, largoi nga qafat e tyre prangat e hekurta të devijimit dhe shirkut. Ai shohi nga shpirtrat e tyre zjarrin e inatit dhe të armiqësisë, u derdhi mbi ndjenjat e tyre ujin bindës, kështu u qetësuan shpirtrat dhe u stabilizuan trupat e tyre. Sahabët,
kuptimin e jetës e gjetën me të dërguarin. Afërsia e tij i bënte të lumtur. Sigurinë e gjetën duke pasuar rrugën e tij. Shpëtimin e gjetën në zbatimin e urdhrave të tij dhe pasurinë në imitimin e tij. E ne s'të dërguam ty, Muhammed, veç se si mëshirë për të gjitha krijesat. Në të vërtetë dhe ti udhëzon për në rrugën e drejtë. I nxjerr ata prej errësirave në dritë. Ai është që arabëve të pashkolluar u dërgoi pejgamberin nga mesi i tyre që t'ju lexojë ajetet e tij. Ti pastroi ata, t'u mësoi librin dhe sheriatin, ndonse më parë ishin në humbje të dukshme. Dhe heq nga ata barë në tyre të rëndë dhe prangat që ishin mbi ta. Përgjigjuni thirrjes së Allahut dhe të dërguarit kur ai ju fton për atë që ju jep jetë. Madje ishit në buzë të greminës së xhehenemit, e ai ju shpëtoi prej tij. Me të vërtet, shokët e tij qenë të lumtur e në gëzim të pafund me prisin dhe udhëheqësin e tyre, Muhamedin, dhe kishin të drejtë të jenë të lumtur e të kënaqur. O Zoti ynë, bekimet dhe përshëndetjet qofshin mbi çliruesin e mendjeve nga prangat e devijimit, zgjuesin e shpirtrave nga mirimet e humbjeve, dhe i kënaqur qofsh nga shokët e tij fisnik. Shpërblej për atë që sakrifikuan dhe për atë që ofruan. Dëboje mërzin nga jeta jote. Me të vërtet, atë që e bën jetën sipas një programi të pandryshuar, mundet që shumë shpejt ta kaploj pëlhura e monotonisë, nga që shpirti vetvetiu mërzitet dhe njeriut nga vetë natyra e tij. Çdo gjë i bëhet banale nëse në jetë vazhdon të lundrojë pa kur fare ndryshimi. Prandaj Allahu ndryshoi kohrat dhe vendet, ngrënien dhe pijen dhe rreth krijesave bëri natën e ditën, të lehtën e të vështirën, të zezën e të bardhën, të nxehtën e të ftohtën, hijen dhe vapën, të ëmblën dhe të njelmtën. Allahu këtë larmi dhe ndryshim e përmend në librin e tij. Nga barqet e tyre, bletëve, del lëng, ngjyra e të cilit është e ndryshme. Kopshte të hardhisë, të mbjella të larmishme dhe hurma të degëzuara në shumë trupa dhe të pa degëzuar, të ngjashme nga forma e jo të ngjashme nga shija. Ne këto ditë i ndërrojmë në mes njerëzve. Edhe në përkodra ka vija të bardha e të kuqe, ngjyrash të ndryshme. Edhe hebrejt, të cilët Allahu i begatoi me ushqimin më të mirë, u mërzitën prej të njëjtit nga që vazhdimisht e hanin atë. Ne s'mund të durojmë, ham vetëm një ushqim, të njëjtë. Memuni lexonte herë ulur, herë në këmbë dhe herë duke ecur. Kur e pyetën për ndryshimin e pozitës gjatë leximit të tij, ai tha: shpirti mërzitet. Ata që Allahun e përmendin me përkujtim, kur janë në këmbë, kur janë ulur, kur janë shtrirë. Ai që di si ta kryejë adhurimin dhe i njeh rregullat e tij, vren larminë e obligimeve në Islam, duke filluar nga ato që kanë të bëjnë me brendin, zemrën e njeriut, me fjalët, me punën dhe pasurinë e tij. Këtu hyjnë namazi, zekati, agjerimi, haxhi dhe xhihadi. Gjithashtu dhe namazi në përbërjen e vet ndryshon dhe s'është i njëjtë. Qëndrimi në këmbë, ruku, sejdë dhe ulje. Pra ai që dëshiron rehati, aktivitet dhe dhënie të pandërprerë, le të ndryshojë mënyrën e punës së tij, të studimit të tij dhe jetës së tij të përditshme. Për shembull, në lexim ndroi lëndët. Një herë lexo Kur'anin famlart, pastaj tefsirin, hadithin, fikhun, historinë, kulturën e përgjithshme dhe kështu e ndan kohën mes adhurimit dhe punëve të tjera të lejuara,
si vizita, pritja e mysafirëve, edukata fizike, piknikët e të tjerë. Kështu do ta gjesh shpirtin të gatshëm për lëvizje të shkëlqyeshme, nga që ai i do larmit edhe i mirëpret të rejat. Lëre shqetësimin. Mos u pikëllo sepse Allahu thot: a nuk ta hapëm gjoksin tënd? Ky ajet është për çdo njerin që mbart të vërtetën, shet dritën dhe ecën në rrugën e drejtë. Atij që Allahu ja ka zgjeruar kraharorin për besimin islam, ai është në një dritë të sigurt prej Zotit vet. Të mirë janë ata që nga zemërfortësia e tyre nuk përmendin Allah. Pra, e vërteta të hap gjoksin, kurse e humbura ta ngurtëson atë. Atij që Allahu dëshiron ta udhëzojë, ja zgjeron zemrën për Islamin. Mos u pikëllo. Allahu është me ne. Këto fjalë i thot çdo njeri që është i bindur në mbrojtjen e Allahut, në kujdesin, butësinë dhe ndihmën e tij. E atyre shokëve të pejgamberit dikush u tha: populli i dhujtar është u buar t'ju sulmoj, ndaj kijani frikë. Ajo vetëm u ashtoi edhe më tepër besimin, e thanë: na mjafton Allahu, ai është mbrojtësi më i mirë. O pejgamber, Allahu të mjafton ty dhe besimtarve që janë me ty. Por secili që kapet me këtë sinqeritet seriozisht, arrin tek ky fitim. Ti mbështetju atij të përjetshmit që nuk vdes kurrë. Përveç Allahut, të vdekur janë të gjithë, të asgjësuar, jo të gjallë, jo të përhershëm. Pra, të jesh i durueshëm. Durimi yt është vetëm me ndihmën e Allahut. Ti mos u pikëllo për ata, as mos u brengos për veprat që bëjnë. S'ka dyshim se Allahu është me të devotshmit dhe bamirësit. Pra ky është një kujdes i veçantë i Allahut ndaj të devotshmëve, me mbrojtje, ndihmë, forcë e siguri, aq sa tregojnë sakrificë e devotshmëri. E mos u dobësoni fizikisht dhe mos u dëshpëroni shpirtërisht, nga se ju jeni më të lartit, nëse jeni besimtar të sinqertë. Ata kurse si s'mund t'ju sjellin ndonjë dëm përveç ndonjë shqetësim, po edhe në ju luftofshin, ata do të zmbrapsen prej jush. Pastaj, ata s'janë të ndihmuar. Ne patjetër do t'i ndihmojmë të dërguarit tanë në jetën e kësaj bote, si dhe ata që besuan, edhe në ditën e prezantimit të dëshmive. Ky është premtimi që s'thyet kurrë dhe besë e dhënë që nuk vonohet. Çështjen time ja besoj Allahut. Vërtet, Allahu mbikëqyr robërit, dhe Allahu e shpëtoi atë, besimtarin, prej të këqijave që i kurdisnin. Mos u dëshpëro. Përfytyro sikur do t'jesh vetëm në këtë ditë të sotme. Përse pra pikëllohesh në këtë ditë, zemërohesh dhe turbullohesh? Nëse me lejen e Allahut zgjohesh në mëngjes, kush të siguron se do e arrish mbrëmjen? E nëse të gjeti mbrëmja, a të gjen edhe mëngjes? Jeto vetëm për këtë ditë dhe gjatë orëve të saj mos pyet për të djeshmen, e as mos mendo për të. Mos u shqetëso as për të ardhmen që të frikohesh. Të merresh me të kaluarën dhe t'i përsërisësh fatkeqësitë njëra pas tjetrës, pasi që i hoqe dhe i kalove helmet e tyre, është marrëzi. Një fjalë popullore kineze thot: urën mund ta kalosh kur të arrish tek ajo, që do të thotë, mos i shpejto ngjarjet dhe hallet e tyre derisa ato të vinë dhe të jetosh. Si jeton ai që mbart në kokë dëshpërimin për të kaluarën, të tashmen dhe të ardhmen?
Si mund qetësohet ai që gjithmonë përkujton dhimbjet që i la e djeshmja? I ripërtërin ato në tru, provon të njëjtat dhimbje që dikur pati, e nga dhimbja zvjen kur far do bie. Ndalu dhe qetësohu. Mos u pikëllo, nga se caktimi i Allahut do të realizohet. Nuk ka ikje prej tij. Ngjyra e lapsit u tha, që kur përshkroi jetën tënde, prej kur linde e deri në vdekje dhe fletushkat e tua janë të palosura. Shqetësimi s'të sjell dobi as që mund të ndryshojë caktimin e fuqiplotit. Mos u pikëllo se me këtë pikëllim dëshiron të ndalosh kohën, të burgosësh diellin, ti rikthesh akrepat e orës pas, të ecësh prapa dhe ta kthesh rrjedhën e lumit prej nga unis. Mos u pikëllo se pikëllimi është si furtuna e fortë që s'ka drejtim, që prish ajrin dhe pluhuros gjelbrimin, fryn valët e detit, zymtëson pamjen e qiellit, thyen trëndafilat e reja dhe filizat e hollët të tyre në kopshtet e pasura me to. Mos u pikëllo, se i pikëlluar i ngjan lumit që ka dal nga shtrati dhe është ndar nga deti e futet përsëri në to. Ai i ngjan balonit të shpuar që përpiqesh ta frysh dhe shkrimtarit që shkruan me gishta mbi valët e detit. Mos u pikëllo se jeta e vërtet arrihet vetëm me lumturinë dhe rehatin shpirtëror. Mos i ushqet ditët tua me helm. Mos i lëshon netët tu përplasen shqetësimeve. Mos i shpërndaj orët e tua te dëshpërimi i egër. Mos harxho deri në humbjen e jetës tënde, se me të vërtet Allahu nuk i do ata që harxojnë së tepërmi.